Ju e sa mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi, Vjos. Po na ndjekin. Pra edhe siç ju e thatë, sot nuk do të kemi shi, do të jetë një ditë me diell, me temperaturat minimale diku 11, ato maksimale të shkojnë deri në 23 gradë Celsius. Ditët në vazhdim do të jenë paksa me temperatura më të ulta, me shi, dhe deri ka java tjetër pra do të kemi një ngritje graduale të temperaturave. Këto janë pra informacionet që ne i kemi për mutin. Mirë, Vjosa, kemi edhe ngjarje apo jo? Po, Delfina, pra kemi ngjarje të cilat ne i kemi vequr pra. Në orën 9, Medika Gjakova publikon raportin mbi pasojat afatgjata të dhunimeve seksuale gjatë luftës në Kosovë. Në orën 9, Ministria Ekonomisë në kuadër të pakos emergjente për energji lanson thirrjen publike mbështetje konsumatorve familjar për investimin në pajisje eficiente. Për ngroje, marrin pjesë Kryeministri Albin Kurti dhe Ministria Artane Rizvanoli. Në orën 9 po ashtu, Policia Kosovës do të organizojë shkatrimin e armëve të konfiskuara gjatë aksioneve të ndryshme për zbatimin e ligjit. Kjo ngjarje pra do të jetë në komunën e Ferizajt. Në orën 9 po ashtu, Qendra për Energji dhe Qëndrueshmëri, së bashku me ADAPT, USAID-in dhe GIZ-in, organizojnë konferencë për qëndrueshmërinë mjedisore dhe ndryshimet klimatike me temën inovacioni për një të nesërme të qëndrueshme Akademia, Industria, Qeveria në dialog. Në orën 10, Kuvendi Kosovës mban seancë plenare, ku në rendite janë 29 pika për shirë votimi i projekt ligjit për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor. Në orën 10, Instituti Kosovës për Drejtësi publikon raportin Kostoja e pagave jubilare të papaguara, raport analitik lidhur me ndikimin financiar dhe gjyqësor të rasteve gjyqësore që përfshin pagat jubilare. Në orën 12 lansohet projekti Siguria e fëmijëve në trafik, marrin pjesë Ministria e Arsimit Arbien Agaci, Ministri Liburna Liu, zëvendës ambasadori Gjermanis Matias Konad, dhe kjo ngjarje pra do të mbahet në shkollën fillore në Infrashëri këtu në Prishtinë. Programi EREA në bashkëpunim me shoqatat bujqësore, Organika, Mjedra, Kosovës dhe PE, ko organizoj një ngjarje të hapur që synon të rrisë ndërgjegjësimin për konsumimin e produkteve vendore. Pra disa, këto janë disa nga ngjarjet që ne i kemi vequ Agran dhe Delfina. Sigurisht që do të ketë edhe ngjarje të tjera të cilat si gjithmonë RTK do t'i përcjellë. Mirë Vjos. Faleminderit Vjosa.